Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka prezantuar kandidatët për kryetar bashkie në Malsinë e Madhe, Pug dhe Fusharrës, respektivisht Anton Kokën, Rok Dodën dhe Gzim Vatën. Qytetarët po bashkohen çdo ditë më shumë, tha Basha, duke tejkaluar si asnjëherë më parë barrierat politike për të shprehur me votë gjykimin e tyre për keqqeverisjen e për t'i dhënë mësimin e merituar qeverisë që i mashtroi, i gënjeu, i braktisi, i poshtëroi, i lanë në mes të katarrukëve. Sot qytetarët shohin si të vetmen shpresë eksodin. Numri i qytetarëve që kanë kërkuar azil në muajin prill në Gjermani ka kaluar edhe atë sirian. Shqipëria po ecën drejt humnerës ekonomike. Rritja taksave, mosmbajtja premtimeve për vendet reja pune, shkatrimi perspektivës rinis, gjobat, rritja çmimit e energjisë, por mbi të gjitha, arroganca, mashtrimi, shpërfilja dhe poshtrimi që dy sheramaveta dhe banda që i rrethojnë i bëjnë popullit tyre janë rrënjët e skeqës, janë shkaqet e vërteta të eksodit, shkaqet e vërteta të krizës ekonomike dhe gjithashtu të gjitha pushimit. Qeveritarët, theksoi Basha, i shmangen llogaridhënies para qytetarëve, me paratë e taksa paguesve shqiptar bëjnë propagandë televizive. 6.000 euro në ditë, tha kryetari i Partisë Demokratike, shpenzojnë qeveritarët për daljet e tyre live në televizione. Me paratë që shpenzojnë çdo ditë, qeveritarët do të mundsohej asistencë vjetore për 35 familje, të cilat sot nuk sigurojnë dot as bukën e gojës. 8.400.000 lek të taksa paguzve shqiptar i kushton shfaqja televizive e Edi Ramës shqiptarve. E barabartë, vlezën dhe motra, me asistencën mujore të mbi 400 familjeve. E barabartë me asistencën vjetore të 35 familjeve, çdo ditë në televizor ju heq bukën e gojës, 35 familjeve që nuk e marrin asistencën më, sepse paratë e taksave tuaja shpenzohen që Edi Rama të dalë 4 herë në ditë në televizor. Kryetari i Partisë Demokratike tha se ndërsa gjendja ekonomike për shqiptarët po përkeqësohet, çdo ditë të vetmit që po ecin në drejtimin e duhur janë qeveritarët që pasurohen me shpejtësi dhe kriminalët që kanë rilindur, duke u futur në parlament, të cilët zënë postet më të larta dhe në administratë. Me siguri ata janë drejtimin e duhur, se ata janë të vetmit që po ja shohin hajrin pushtetit. Starajet e tyre po lartësohen, kontot e tyre bankare po majmen ditë për ditë. Klientela e pushtetit pasurohet ditë për ditë. Kryeministri brenë si turist, ndërkohë që popullin e vet e ka quar refugjat me teshat në shpinë dhe fëmijët për dorë.